Pishina e gërmis u mbyll e gjithë vizitorët u larguan jashtë nga policia. Kjo po ndodh pasi u lajmërua se një person ka humbur jetën derisa po freskohej në ujë. Bëhet fjalë për një 69-vjeçar me inicialet BK, i cili vdiq rreth orës 14. Ekipi i klanit nuk u lejua të futet brenda. As punëtorët e pishinës nuk pranuan të flasin, por thanë se sipas informatave, viktima ka pasur probleme me zemrën. Plus 80 vjeçor, e kalon vetë në orë dhe që hinu, e ka që shpirë të bërë. Sa i rohet e zemrën sipas ka posë ka dalë shpirë dhe në shpirë. Rastin e konfirmoi edhe policia që bëri me dije se rasti është hapur si i dyshimt e trupi i viktimës u dërgua për obduksion. Megjithatë, dëshmitarët që nuk pranuan të flasin para kamerave fajsuan edhe ekipet e shpëtimit për mos reagim të shpejt. A e mitëm një farzo, a qip sa të veta hajshin. E kurumde, ajo që ka u qufa, s'kom, adin ku është baba, e aj, kore ka njive që ka gjuj qipsin e muratur. Qëka e në to e për natë, edhe kishe pori në ujë. Kjo dëshmitare thasin nga ajo që kam parë, viktima ishte i shoqëruar në pishin me vajzat e ti. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar mjeku në vendin e ngjarjes. Në polici kanë thënë se askush nuk është shoqëruar për intervistim. E drejtori ndërmarjes Sport Marketing në gjatë UKA që mbikëqyr pishinën nuk ka komentuar akuzat se shpëtimtarët kanë reaguar vonë. Kjo me arsyetimin se policia është duke i zhvilluar hetimet.